dhjetor 1981, ora 18:45 minuta. Në urën e lumit Seman, në fshatin Brostar, Faria Tafa shihet për herë të fundit nga banorët e fshatit e saj. Si zakonisht edhe atë ditë, Faria Tafa u nis për në punë. Pasi ka qëndruar atje deri në orën 18, ajo ka dalë nga puna e vetme. Në orën 18:15 minuta, ajo është parë në hyrje të fshatit Brostar. Dhe në 18:30, në brendësitë të fshatit, pranë shtëpisë së saj. Ndërkohë, për herë të fundit, është parë në orën 18:45, në rrugën kryesore, pranë urës së lumit Seman, e shoqëruar nga një person tjetër. Banorët e fundit që e panë, ishin që pohuan këtë gjë, pasi askush më vonë nuk dinte të thoshte diçka më tepër. Kërkimet filluan me një herë për shtukin e Farijes, dhe në orën 10:30 në mbrëmjet të pasaj date, në bregun e lumit Seman, pranë fshatit, u gjetën rrobat e punës. Dyshimi i parë ishte se 17 vjeçari në atë kohë mund të ishte hedhur në ujrat e lumit, por kërkimet e banorëve të fshatit nuk konstatuan ndonjë trup të mbytur përgjatë rrjedhës së tij. Cili ishte motivi i largimit Farijes? Dhe a lidhet enigma zhdukjes së saj me personin i cili e shoqëronte? Dyshimet e familjes u përqendruan në Mushan të Shkodrës, në familjen e Muhamet Danit, ku ky i fundit kishte insistuar për të kërkuar dorën e Farijes për një ngadjem të saj. Kërkimet ishin të vazhdueshme, por asnjëherë nuk zbuluan nëse Faria Tafa shkoi në Shkodër apo jo. Historia mori zhvillim akoma më tej, dhe një telefonues pohoi se një zonë ngjashme me Faria Tafën ndodhej jo më larg se në të top të Maqedonisë, por me një emër tjetër, Fatushe. Kjo zonjë punonte tek Hotel Liraku dhe thuaj se kishte të njëjtën moshë me Faria Tafën. Të shumta ishin reagimet që erdhën nga qytetarët e Maqedonisë, të treguan se kishin të bënin me një tjetër person. Ajo nuk është ajo Fatushja ju që e kërkon, shumë që i kemi qenë, familji. Përshëndetje, do t'i rejta. Jo, na dhe na për që të qikë punësore, 3 vitit 84. Po? Deri sot, unë e fotografi që rata të kretë fatit. Ma kupto, figurë të tjilë nuk ka fatë qikë punësore. Nëse Faria Tafa nuk ndodhet në Maqedoni, atëherë cila mund të jetë ajo pistë ku ajo mund të ndodhet dhe të ketë mbajtur të fshehur për 29 vite me radhë arsyen dhe misterin e zhdukjes së saj të papritur? Kërkimet janë duke vazhduar dhe më tej, dhe një telefonues nga Shkodra tregon se një zonë ngjashme me Faria Tafën është parë jo më larg se para një jave në Shkodër. Edhe një këshin, mu ka ura punës, ishe kjo gruja edhe një burë tjetër. E do një zotër me do, kjo gruja dhe e mora unë. Edhe në dikine zotëria jyre, sa nuk vjene zotëria. Pa shumë, po t'i gjë trukës, ma muda ka pas një kotë smurëzan në spital atje. Edhe jemi mërtu me një 5 hilës, një 5 në të... Në spiralës dhe e vorës dhe e shapi.